Në studio kam nderin dhe kënaqësinë kemi të ftuar një ndër ekspertët më të mirë të ekonomisë dhe financave në vend, zotin Ardian Civici. Zoti Civici, mirëmbrëma dhe faleminderit që pranuat ftesën. Po e nis më njëherë me një vendim të Bankës së Shqipërisë, i cili nga njëra anë vjen si lehtësues, por edhe reflektues i gjendjes aktuale të ekonomisë shqiptare. Këshilli mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vendosi për herë të dytë brenda vitit uljen në nivelin, le të themi, më bazik që mund të jetë normës së interesit. Më i ulti historik prej 4,25%. Pse u mor ky vendim? Tashmë u bën 2 ulje për vitin 2012, po ta shikojmë në tendencë, janë bërë 4 ulje duke filluar të paktën në 6-7 muajt e fundit, çka tregon për një trajektore rënëse ose relaksuese të politikës monetare nëpërmjet instrumentit kryesor të saj që ka Banka e Shqipërisë, norma baze e interesit. Duke u referuar objektivit themelor dhe kryesor që ka Banka e Shqipërisë, mbajtja e nivelit të inflacionit në kontroll në intervalin 3%, por dhe në 2 luhatje dhe mundshme plus minus 1%, politika monetare ndërhyn gjithmonë kur faktorët qoftë ato me ndikim të sipër pra që rrisin inflacionin, qoftë me ato me ndikim të poshtëm, kanë eficiencë, efektivitet apo ndikim më të madh. Në këtë rast, duke studiuar me kujdes tendencën e faktorëve, u pa që inflacioni ka tendencë për zbritur në zonën e poshtme, pra në intervalin 2-3%, dhe shumica e faktorëve që ndikojnë në treguesin e inflacionit në Shqipëri vazhdonin të shfaqnin, të paktën dhe në periudha afat shkurte dhe afat mesme, presione për ta ulur akoma dhe më shumë. Kështu që Banka e Shqipërisë në përgjigje të misionit të saj ndërhyn nëpërmjet politikës monetare për të stimuluar ose nxitur ato që mund t'i quajmë kundra faktor, të cilët eliminojnë efektet për ta ulur inflacionin dhe mbajnë atë brenda këtij intervali që tashmë është përcaktuar. Dhe në thelb dhe ky vendim i politikës monetare kishte këtë qëllim, por në kushtet aktuale përtej qëllimit kryesor natyrisht që ishte edhe një qëllim tjetër, po të shikojmë shumë tregues të ekonomisë shqiptare të muajve të fundit, në mënyrë të përgjithshme vjet re një ulje e kërkesës brendshme, një ulje e ritmit të zhvillimit ekonomik, treguesit e rritjes ekonomike tremujore mas tremujore që publikohen nga Istati, megjithëse janë pozitiv, në fakt nuk janë në ato nivele siç janë parashikuar ose siç priteshin. E pritshme kjo gjë, zoti Civici, edhe në kuadër të presionit natyrisht të krizës në Eurozonë dhe vendet të Shqinjen ku kemi marrëdhënie tregtare. Domethënë fatmirësisht deri tani duhet të themi që vazhdojmë të kemi rritje ekonomike pozitive, sepse shumë vende, jo vetëm vendet e zhvilluara, por dhe shumë vende në zhvillim ose ato që quhen ekonomie emergjente, që u menduan si motorin që do shpëtonte ekonominë botërore ose do mbante në një nivel caktuar kërkesën botërore, dhe ato po shfaqin shenja negative për sa i përket rritjes ekonomike. Megjithatë, shifrat e rritjes ekonomike në Shqipëri, sidomos të tremujorit dytë, ishin shqetësuese. Gjithashtu dhe po të shikojmë dhe bilancin e import-eksporteve, dhe ai ka një përkeqësim. Natyrisht ndikimin kryesor e ka dhënë energjia elektrike për arsye të kushteve të motit, por gjithashtu dhe rritja ekonomike e tremujorit katërt dhe tremujorit parë të këtij viti pritet të jetë me probleme, në radhë parë dhe si ndikimi i klimës ashpër që ne patëm gjatë gjithë dimrit, ku të paktën 1/3 e territorit të Shqipërisë ka qenë pothuajse e bllokuar. Pra, duke parë gjithë këta faktorë, politika monetare me instrumentin e saj që është norma baze e interesit, kërkon përveç mbajtjes të inflacionit në nivel të kontrolluar, sipas objektivit, dhe një veprim paralel që është nxitja e konsumit, nxitja e zhvillimit ekonomik, në një farë mënyrë ulja e kostos lekut e përkthyer ndryshe në një stimulim të kreditimit ekonomisë. Pra, ashtu siç pritet që në rritje ekonomike të reflektohet tashmë më shumë sektori privat dhe produktiviteti i tij në raport edhe me shpenzimet qeveritare të cilat vinë ulje dhe në kushtet aktuale, sa mund të jetë? Ne jemi në momentin, po të referohemi dhe angazhimeve të qeverisë shqiptare për kontrollin e deficitit buxhetor, për mbajtjen në kontroll bile dhe uljen e borxhit publik, edhe ai që ne quajmë stimuli fiskal, që ka qenë kryesisht një nga elementet që kanë nxitur investimet dhe zhvillimin ekonomik, gjatë vitit 2012, ndoshta edhe gjatë vitit 2013 nuk do ketë më ato përmasa dhe atë forcë që ka pasur. Dhe zakonisht vendin që lë bosh politika fiskale, shprehur në mënyrë figurative, e mbush politika monetare, e cila duke ulur koston e paras, bën që paraja të dalë më kollaj nga bankat në formën e kredive, dhe të bëhet më e përdorshme. Duhet kemi parasysh që jemi një vend. Ka një problem që dhe dhënia e kredive është kurzuar nga kërkesa e ulët. Pra duket sikur rrethi është pak vicioz, të nxisësh një biznes për të marrë sa më shumë kredi, ndërkohë që ai vetë nuk e ka incentivën për ta bërë një gjë. Natyrisht pjesa
e tretë, nëse do shprehemi kështu, efektit politikës monetare, është pikërisht kjo. Ne jemi një vend që rreth 78% të financimeve për ekonominë akoma vazhdojmë të kemi nga sektori bankar, direkt, pra nëpërmjet kredive, dhe treguesi kredive është treguesi më i ndjeshëm që tregon ndoshta edhe ecurinë e ekonomisë, qoftë aktuale, qoftë atë në perspektivë. Po të shikojmë se çfarë ka ndodhur, në fakt konstatojmë dy tendenca, një tendencë të rritjes depozitave, jo vetëm depozitave në lek, por depozitave në euro, dhe mbi të gjitha një shtim në përqindje të depozitave me afat, dhe jo vetëm për individët, por në disa raste edhe për bizneset, çka tregon që një masë e madhe konsumatorësh, qofshin këta individual apo prodhues, qofse bëhet fjala për bizneset, kanë një lloj stopimi ose ngurimi për të investuar, për të konsumuar, çka frenon dhe vetë zhvillimin e ekonomisë. Nga ana tjetër, dhe vetë bankat në shumë raporte të tyre dëshmojnë që kërkesa për kredi nuk është në ato nivele siç ka qenë përpara, dhe nga ana tjetër dhe cilësia e kërkesës kredis nuk është në ato nivele. Nuk është totalisht, po themi e vërtet, që janë shtrënguar shumë kushtet e kredis. Në disa raste kushtet e kredis janë të njëjta, bile ka pasur dhe lehtësime, por kjo situatë e përgjithshme stepje, gjithë këto lajme të përditshme për krizën, për efektet, dhe shpeshherë paniku është më i dëmshëm se sa vetë situata problematike, kanë krijuar këtë lloj ngërçi. Dhe pikërisht me aq që, po them në mënyrë modeste, sa e ka hapësirën dhe mundësinë e veprimit politika monetare, Banka e Shqipërisë ndërhyri duke ulur me 0.25 pikë normën bazë të interesit. Dhe po ta shikosh në këtë tendencë që ne përmendëm në fillim, 4 ulje të njëpasnjëshme, tregon për vendosmërinë dhe vëmendjen me të cilën Banka e Shqipërisë ndjek ecurinë e ekonomisë shqiptare, për të dhënë jo vetëm uljen, por edhe një mesazh që për aq sa do ketë mundësi, politika monetare do vazhdoj vazhdimisht të jetë relaksuese. Ajo që është e rëndësishme dhe me të drejtë shpeshherë ka edhe pyetje dhe një lloj shqetësimi është se sa shpejt dhe në çfarë përmasa kjo politikë monetare relaksuese përcillet në bankat tregtare ose në bankat e nivelit dytë për të shoqëruar me uljen e normës interesit për kredit, pasi jo gjithmonë përputhja kjo reflektohet. Fatmirësisht, megjithëse jo në atë përmas që pritej ose jo në përmas direkte, treguesit e muajve të fundit tregojnë një lloj reflektimi të bankave për uljen e përqindjeve të interesit për kredit që japin. Ndërkohë, zoti Civici, në kuadër edhe të nevojës për të shtuar rritjen ekonomike, për të thithur investime sa më shumë. Qeveria shqiptare vijon ta ketë pjesën e saj të kurorës së krenarisë faktin e aplikimit të taksës së sheshtë. Madje referohem edhe raportit më të fundit të Bankës Botërore, zotit Gill, që e solli këtë gjë në vëmendje. Po ju kujtoj që vetëm pak ditë më parë kryeministri bëri me dije se në filozofinë e kësaj qeverisje do të jetë edhe ulja e mëtejshme e taksave. Në fakt, sa ka reflektuar kjo taksë sheshtë në rritjen e punësimit, në shtimin e bizneseve, thithjen e investimeve, dhe a ka vend për ulje tjetër taksash? Në momentin që ne po kalojmë, po ta shikojmë në një periudhë afat shkurtër, ndoshta edhe afat mesme, po të kthehemi 2 ose 3 vite pas, po dhe po të shikojmë 2 ose 3 vite përtej, në fakt problemi më i rëndësishëm, aty ku duhet vënë gishte kur i thon mbi plagë, është pikërisht stimulimi i rritjes ekonomike brenda vendit, krijimi i gjitha hapësirave të mundshme biznesit për të investuar, për të hapur vende pune, por edhe për të pasur një sistem sa më të thjeshtë dhe sa më të lehtë për të zbatuar taksash, sa më transparent, në mënyrë që dhe investimet e huaja, të cilat duhet ta pranojmë, nuk kemi në një vend që kemi në një mrekulli për t'i tërhequr, por e vetmja mënyrë që të bëjmë interesant veç të tjerave është pikërisht klima e biznesit. Dhe mendoj që edhe taksa e sheshtë duhet parë pikërisht në këtë sens. Është një taksë e thjeshtë, një taksë aplikuar në mënyrë unike, një taksë transparente, pavarësisht nga dobësitë që shfaqen her pas here, qoftë bizneset tona me bilancet e tyre problematike, qoftë edhe sistemi tatimor për të qenë i aftë për të luftuar informalitetin apo tregues të tjerë, por parë në kontekstin e çfarë po ndodh dhe çfarë rekomandohet sot për shumë vende të botës që ngjajnë ose nuk ngjajnë shumë me Shqipërinë, një nga ato 3-4 treguesit është edhe pikërisht sistemi me taksa të ulta, me sa më pak taksa për t'i dhënë një frymarrje maksimale jo vetëm biznesit, konsumatorit. E rëndësishme është në kushtet e sotme. Është reflektuar qëllimi për cilën është bërë në treguesit që ne disponojmë? Mendoj që është reflektuar, sepse edhe po të shikojmë reagimin e biznesit, po të shikojmë reagimin e qytetarëve, pavarësisht nga filozofia me cilën gjykohet sistemi i taksave, përgjithsisht duket sikur mjedisi shqiptar është mësuar me taksën e sheshtë, e pritim normalisht, duket se ka absorbuar dhe shpeshherë përvoja tregon që më shumë se sa rritja apo ulja e taksave që një vend të zhvillohet ka të bëjë me stabilitetin dhe transparencën e sistemit taksave dhe tatimeve. Të gjithë aktorët apo operatorët ekonomik janë
sipas studimeve, 2-3 fish më të ndjeshëm në raport me luhatjet e shpeshta të taksave, se sa me një sistem taksash të ulta, qoftë edhe të larta. Por e rëndësishme është që të jetë stabil dhe transparent. Ndërkohë, Partia Socialiste nga ana tjetër ka ardhur me propozimin e taksës progresive, ka realizuar disa tryeza, qëllimi kryesor sipas saj është të krijojë një shpërndarje të drejtë të barës fiskale dhe marrë ndoshta shkas edhe nga fakti që tatimi, taksa e sheshtë në vetvete ka favorizuar ata që kanë më shumë të ardhura, duke penalizuar ata që kanë më pak të tilla. Natyrisht ky është debati që bëhet sot jo vetëm në Shqipëri, po bëhet në shumë vende të botës, është bërë që nga koha e Adam Smithit, se ndoshta Adam Smith ishte i pari që e përmendi dhe taksën progresive, jo thjesht taksën e sheshtë, por e rëndësishme është se në çfarë këndvështrimi e shikon. Vetvete taksa, qoftë e lartë, qoftë e ulët, e sheshtë apo progresive, nuk është e mirë ose e keqe. E rëndësishme është në çfarë konteksti e zbaton dhe për çfarë qëllime se zbaton. Nëse do t'i gruponin të dy propozimet ose një praktik e taksës sheshtë dhe taksës ulët dhe një praktik të mundshme të taksës progresive, ndoshta edhe më të lartë, mendoj që janë dy këndvështrime të ndryshme. Një këndvështrim favorizon nxitjen e prodhimit dhe rritjen ekonomike, duke pranuar një lloj disproporcioni ndoshta social në kontributet për sa i përket shtresave të ndryshme, ndërsa një këndvështrim tjetër është këndvështrim më social, ka të bëjë me rishpërndarjen më tepër, pa menduar shumë për ndikimin dhe ngarkesën që mund të ketë në zhvillimin e biznesit dhe në rritjen ekonomike, po thjesht mendojnë që ata që fitojnë më shumë do t'ju merret më shumë për të kontribuar. Në vetvete çdo sistem taksash, po të përkthehet, po të zhvishet nga retorika politike ose nga debatet që ne bëjmë, është një nga mënyrat për të mbushur buxhetin e shtetit. Ti mund ta mbushësh të buxhet duke ulur taksa, duke nxitur zhvillimin ekonomik dhe si pasojë të marrësh më shumë të ardhura. Zgjeron bazën tatimore nëpërmjet. Ose mund ta mbushësh nëse merr angazhime natyrës etatike për të investuar më shumë në gjithë sektorët social, atëherë e mbush më tepër duke taksuar. Merr pak rol më shumë shteti nga këtë pikpamje, duke penalizuar në një mënyrë ose në një tjetër. Janë thjesht dy filozofi sot, një filozofi e majt, po e quajmë kështu, ose një filozofi e djathtë. Është momenti për të hapur ky debat ideologjik në Shqipëri, zoti Civici, dhe mënyra se si po diskutohet, a ja vlen në vetvete për të përçuar pasojat e drejta që do të ishin në këtë rast të aplikimit të njëjtit apo tjetrit sistem. Debatin vetvete asnjëherë nuk është i keq, sepse rrifen mendimet dhe diskutohen kush është varianti më i mirë. Ajo që neve na ndodh dhe si duket po shpëtojmë dot nga kjo sëmundje është një lloj politizimi i çdo vendimi ose politike ekonomike, sado e thjesht që tjetë ajo, duke kaluar shpeshherë në nota populiste që ja humbin thelbin e vërtet të efektit që ka. Ndoshta ne duhet ta kemi të qartë, nëse do vendosim një sistem progresiv taksash, ky sistem do preki punën, do preki kapitalin, do preki pronën, do preki fitimin, pra cilin element të shoqërisë shqiptare dhe të procesit prodhimit do taksojmë më shumë. Nëse bëhet fjalë, dhe si do të bëhet përshkallëzimi i buxhetit? Dhe si do të bëhet ky përshkallëzim? Ajo ju thash dhe më përpara, e rëndësishme është transparencë. Nëse ne do kemi strukturën e qartë se ku do aplikohet, do shikohet dhe efekti që ka në buxhet, efekti që ka nga pikpamja e barazisë sociale, efekti që ka në nxitjen ose në frenimin e rritjes ekonomike dhe pastaj është shumë e qartë nëse është sistemi më i mirë apo nuk është më i mirë. Për vendet në zhvillim si Shqipëria, me këtë numër popullsie, këtë strukturë ekonomie, cili nga sistemet ka qenë më avantazhues për arritjen e qëllimeve? Historikisht janë përdorur të dy sistemet, por në momentin aktual ajo që rekomandohet nga institucionet ndërkombëtare është mundësisht reduktimi i rolit shtetit, dhënia një hapësire maksimale tregut, natyrisht duke e kontrolluar dhe iniciativën e lirë për mos lënë ato ekseset dhe çlirimi i çdo potenciali dhe mundësie që ka biznesi për të zhvilluar. Sot, rreth 80% e prodhimit brendshëm brut në Shqipëri vjen nga bizneset private dhe natyrisht çdo lloj mase që është favorizuese dhe nxitse për këto biznese private shkon në favor të punësimit, shkon në favor të prodhimit, shkon në favor të stabilizimit ekonomik. Pra, në vetvete askush nuk duhet parë mendoj unë bardhëzi, duhet parë në kontekstin kur bëhet, qëllimet që ka dhe çfarë rezultate priten. Nëse ne ngjelim në nivele, po them ideologjike e majt apo e djathtë, thjesht për hir të asaj që dikush është i majt ose dikush është i djathtë, në diskutime populiste, profesionalizmi si ekonomist ose si financier nuk të le të shkosh shumë larg për të bërë komentet e nevojshme dhe rezultatet e pritshme. Më sollet në vëmendje edhe një artikull që keni publikuar dje në të përditshmen Mapo, në cilin ju flisit pikërisht për xhelozinë e politikës ka shi suksesit të teknikëve dhe profesionistëve.
Unë do të shoh pak më të zgjeruar si analist, pavarësisht se ajo në thelb në fund të ditës kishte edhe një leksion, siç u shpreh aty, për realitetin shqiptar që shkonte në sinkron me këtë që sapo pohuat. Zoti Civici, sa vjen të jetë ndikimi i krizës greke në ekonominë shqiptare? Mendoj që sa vjen dhe thellohet, për vetë faktin se dhe vetë situata në Greqi vazhdimisht përkeqësohet. Greqia kaloi disa momente të vështira, shumë të vështira, ndoshta ekstreme, por kalimi i situatave ekstreme s'do të thotë që problemi u zgjidh. Problemi u shty, u spostua brenda Greqisë, u shpërnda brenda popullsisë greke. Çështja është duke filluar që tani se si do të dilet dhe si do përballohet kjo situatë. Lajmet e përditshme që dhe kolegët tanë në Greqi japin, po dhe shtypi botror dhe vetë shtypi grek, tregojnë që situata nuk është as pak drejt fundit, por është thjesht një fillim shumë i vështirë dhe s'dihet se ku do arrijë. Aq më tepër që dhe vetë brenda Bashkimit Evropian tashmë ka shumë zëra dhe shumë komente që zgjidhja e krizës borxheve, kontrolli i deficiteve buxhetore ose ai që u quajt rregulli i art buxhetor, është vetëm një lloj qetësuesi, një ilaç që qetëson dhimbjet edhe situatën, por brenda Europës po dalin në plan të parë domosdoshmëria e reformave të jashtëzakonshme strukturore që duhet bërë. Zoti Civici, unë do të lidhem më njëherë me Robert Goron, sepse ju shprehet që informacionet e përditshme krijojnë edhe ide ambigue mbi atë se kur mund të përfundojë, le të themi, pjesa më e vështirë e kësaj krize. Robert, mirëmbrëma. Atë Robert Goron më njofton që kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Athina, qoftë edhe për të analizuar informacionet më të fundit publikuara sot në mediat ndërkombëtare për parashikimet e ekonomisë greke, qoftë për treguesin e papunësisë, i cili konsiderohet ndër më të lartët në Greqi, ashtu sikurse edhe në Spanjë, qoftë për recesionin ekonomik, i cili do të vijojë të jetë në masën 5%. Do të flasim njëkohësisht edhe për faktin se si edhe zgjedhjet e pritshme janë duke ndikuar aktualisht. Më njoftojnë se kemi një problem të vogël për lidhjen me Goron, ndërkohë zoti Civici, meqense jemi tek kjo pikë dhe unë dua ta trajtoj. Praktikisht janë disa vende si Spanja, Greqia, Portugalia, të cilat janë shqetësimi kryesor i eurozonës. Italia u duk për momentin sikur doli nga kjo valë, mirë po në Financial Times sot lexoja që pra frika është e madhe. Madje alarmi ka shqetësuar edhe vetë kryeministrin Montin që ka thënë, ju lutem, më lini të qetë punoj, treguesit kanë hyrë në drejtimin e durën, mos më krijoni panik. Është panik? Është i drejtë shqetësimi shprehur sot në Financial Times? E kaloi apo jo Italia? Natyrisht që është i drejtë dhe vetë mediat italiane sot duke analizuar shumë tregues të ekonomisë italiane, ishim relativisht pesimiste, sidomos për rritjen ekonomike dhe për stabilitetin që ka Italia. Një pjesë e masave të qeverisë Monti e dha për një efektin pozitiv, u rikrijua ose u rikthye besimi i tregjeve financiare dhe i gjithë qeverive perëndimore në fuqinë dhe në cilësinë e ekonomisë dhe financave italiane, dhe kjo u reflektua për një herë në çmimin, po themi, të bonave të thesarit, në të cilat qeveria italiane merr borxh, të cilat u stabilizuan dhe ishin krahasueshme me çmimin e bonave të thesarit të qeverisë gjermane, çka tregonte një nivel shumë të lartë besimi. Por megjithatë, publikimi i fundit i dy shifrave i rritjes ekonomike të pritshme për 3 mujorin, për 6 mujorin dhe për vitin 2012 dhe niveli papunësisë që mund të rritet me 1%, rikthyen edhe një herë frikën që në fakt Italia bëri një ajustim të rëndësishëm makroekonomik dhe disa reforma që e stabilizuan situatën, por faktorët thelbësor që garantojnë qëndrueshmërinë e ekonomisë dhe financave italiane, me sa duket akoma kanë probleme. Dhe kryeministri Monti, po kërkon, ndoshta po përdor shprehjen me dëshpërim që të ketë një mandat akoma dhe më të gjatë në luksin e një politike të një qeverie teknike tipike larg duart politika që ai mund të mbarojë gjithë ato, mbaroi reformat kryesore makroekonomike, përpara ka një nga reformat më të rëndësishme që është reforma e tregut punës, pra kalimi nga një lloj politike ose filozofie e sigurisë në punë që sindikatat italiane kishin mbi 30 vjet që kishin garantuar, në një lloj fleksibiliteti. Pra nëse për heqjen nga puna, nëse ti kishe një punë, ishte pothuajse e pamundur që të hiqnin nga ajo punë duke të paguar gjatë gjithë kohës të njëjtën pagë që ti kishe edhe sikur të lëviznin. Kjo është një lloj politike që ka favorizuar sigurinë në punë. Kriza e tanishme dhe tregu i tanishëm i punës kërkon një koncept tjetër, kërkon konceptin e fleksibilitetit, pra një lëvizshmërie më të madhe të tregut të punës, futjen ose ndjekjen e lëvizjeve të ekonomisë nga lëvizjet e tregut të punës, duke mos qenë një tregu ngurtë. Natyrisht u preken shumë interesa, edhe interesa politike, jo vetëm interesat të sindikatave, dhe me sa duket ky është një nga momentet më të vështira që duhet kaloj
Qeveria Monti. Qeveria Monti. Dhe kjo është arsyeja që ju argumentuat edhe artikullin e dieshëm se si politika, pranoj me një konsensus të sforcuar, gjënëm që të ishte duart nga qeverisja, mirë po të mos harojmë, jemi në kushtet e shoqërive politike, ku nesër ose pasnesër do të përballen me elektoratin dhe cila nga qeveritë të ardhshme apo nga forcat politike të ardhshme do të marrin bonusin e kësaj qeverie. Ky është problemi, një gazetë italiane e thoshte në mënyrë shumë lakonike, a do jetë Monti viktime e suksesit vet. Pra në një farë mënyrë e shpeshherë suksesi i tepërt, ose i papritur, ose i madh, të bën viktim të një mase tjetër të madhe. Të ambicjes politike, sepse shumë shpejt në Itali janë zgjedhjet lokale, mas një viti do jenë zgjedhjet e përgjithshme. Mos gabojmë fillim të majit janë zgjedhjet lokale, pastaj në marsin tjetër janë zgjedhjet e përgjithshme legjislative dhe natyrisht politika do marrë një krah për thënë çfarë do bëj dhe çfarë nuk do bëj. Qofse Monti ka qenë kaq i suksesshëm, çfarë do thonë dy krahët e politikës italiane për të vendosur në pozitë ose në opozit, kush do marrë meritat? Njëra pro ose tjetra për ta kundërshtuar, do të kërkojë argumenta shumë të fortë. Së pari po kërkojnë që secila ta bëjë Montin për vete, kapitalizoj, po dhe përpiqen të jenë prezent sepse ndryshe kredoja politike bie. E njëjta situatë edhe në Greqi, ndoshta shumë grek, edhe sot në shtypjen e ditës thoshin dakord që do bëjmë zgjedhje, po për çfarë na duhet prapë na vi Samaras apo të na vi Venizelos apo të na vi Papandreou ose ndonjë tjetër. Kur i kemi provuar dhe dim se ndoshta duam akoma më tepër kohë që kjo reformë e nisur nga qeveria Papademos ta çojë deri në fund misionin e saj. Megjithatë ka një ndryshim qeveria e Montit me Papademosin, sepse nëse në qeverinë italiane politika vendoset të heqduar përfundimisht, Papademosi ka përballë disa, le të themi, tigra të vërtet politik siç janë forcat kryesore. Un kam në lidhje të drejtë për drejtë Robert Goron. Robert, me mbrëma. Brava Sonil. Besoj na ke ndjekur në bisedën që po zhvilloj me ekspertin e njohur të ekonomisë dhe financave, zotin Civici. Po, patjetër edhe pa e përmendur ju Greqinë, një ndërhyrje që merrte ndërmend ishte thoja pikërisht atë pra që po të ndryshosh emrat nga Itali në Greqi rezulton e njëjta gjë, qoftë sa u përket marrëdhënieve në punë, por qoftë edhe raporteve të politikës, gjithsesi edhe vretja juaj është tepër me vend, do të thoja, se Papademos këtu vërtet ka përballë politikanët të cilët në asnjë mënyrë nuk duan të lëvizin nga instikamet e tyre, nuk duan të lejnë postet e tyre, dhe kjo po vjet 3 dita ditës tashmë që po afrohet data e zgjedhjeve. Kur do vendoset data e zgjedhjeve, Goro? Ka një vendim? Sipas gjitha, nuk ka ende një vendim, ndoshta të mërkurën e ardhshme do të shpallet edhe gjitha gjasat janë që të bëjnë zgjedhjet më 6 maj. Pra në datën 6 maj, mos gabojmë 6 maj shkon edhe Italia për zgjedhjet lokale, Serbia është në zgjedhje, le të themi që gjithë rajoni 6 maj ka një ngarkesë të rëndësishme elektorate. Franca ka, më duket edhe Franca. Franca që ka zgjedhjet presidenciale. Ndërkohë, Goro, përpos këtij fakti, sot disa media ndërkombëtare dhe jam e bindur natyrisht edhe në Greqi kanë reflektuar rezultatet e një parashikimi lidhur me recesionin ekonomik të Greqisë, i cili do të vijë mbetet masën 5%, por edhe për çështjen e papunësisë. Për çfarë anketimi, për çfarë parashikimi bëhet fjalë? Në fakt ka qenë një studim i një fondacioni serioz të studimeve ekonomike në Greqi, do të thoya fondacioni më serioz i kësaj fuqe, që ka rezultuar pikërisht që edhe gjatë këtij viti recesioni do të jetë të paktën 5% dhe po ashtu edhe niveli i papunësisë nuk do të lëviz nga 21% që është në këto momente. Fondacioni i studimeve ekonomike e vë theksin edhe ai në zbatimin me shpejtësi dhe me eficiencë të reformave, duke theksuar se kjo është e vetmja rrugë që do duket dritë në fund të tunelit, dhe nga ana tjetër të req gjithashtu vëmendjen se deficiti buxhetor nuk do të jetë në nivelin që parashikohet, por do të ketë një diferencë, një minus 2.5 miliard euro të paktën. Dhe kjo për shkak se të ardhurat në buxhetin e shtetit, në arkën e shtetit, do të jenë më të ulta pikërisht si një pasojë e recesionit në cilin ndodhet ekonomia greke, ku thujse asgjë nuk funksionon dhe rrjedhimisht nuk mund të inkasojë shteti as taksat apo aksizat e ndryshme me qëllim që të shtojnë në buxhet.
Goro, pikërisht në këtë pjesë unë dua të fus në bisedën e zotin Civici, sepse është i njëjti shqetësim që ka paraqitur edhe Monti pas publikimit të informacionit nga Financial Times, por edhe një kërkesë që mund të ketë ardhur nga komisioneri për ekonominë lidhur me çështjen e treguesve dhe ndërlidhjes së tyre. Pra shqetësimi është, nga njëra anë më kërkoni masa shtrënguese dhe nga ana tjetër më kërkoni edhe rritje ekonomike. Një lloj konflikti dhe paradoksi i cili e vë dhe Greqinë dhe Italinë në një moment shumë të vështirë. Ky është konflikti real sot, sepse e përmendëm dhe pak më parë, nëse marrim masa shtrënguese drastike, do thotë që të kufizohen në maksimum gjitha llojet e shpenzimeve, të kufizohen maksimum shumë veprime qeveritare dhe nga ana tjetër të kërkohet që të ardhurat të rriten. Është e pamundur që nëse ti kufizon gjithë këto element, edhe rritja ekonomike topitet vetvete. Dhe nëse rritja ekonomike topitet, efekti i parë jepet ke pamundësia e sistemit taksave dhe datimeve që cilin buxhet aq sa të ardhurat janë parashikuar. Pra nuk do të bëjmë të habitur është një rreth vicioz dhe po të lexojmë ekonomistët, sidomos ekonomistët MNZ amerikanë sot, këtë e quajnë smundja e Europës dhe nga pikpamja amerikane, bile kemi qenë bashkë duket para 2 ose 3 muajve, kur e kemi përmendur që thonë Europa e ka gabim që po i kushtohet vetëm rigorozitetit buxhetor pa menduar për rritjen ekonomike, sepse në fundit kriza provokoi një ulje të rritjes ekonomike dhe ulja e rritjes ekonomike nxori në shesh të gjithë të meta dhe e bëri akoma më tash për krizën. Pra, një pjesë e madhe e institucioneve ndërkombëtare dhe ekonomistëve të shquar mendojnë që në këtë moment duhet një lloj stopimi me masat e rigorozitetit buxhetor ekstrem, por të rikthyer gjithë atyre masave që favorizojnë rritjen ekonomike. Kjo mund të jetë rruga që mund ta vërnojë 1 ose 2 vjet dalin nga kriza, po ka një garanci që mund të dilet nga kriza. Pra këtë tregues të Greqisë është e sigurt që do të përsëriten edhe për një periudhë 2 vjeçare. Dhe futesh në një rrugë pas zgjidhje, sa më shumë ti përmirëson bilancet, po themi, në emër të rigorozitetit buxhetor, aq më shumë vë pengesa për hapësira dhe për mundësitë e rritjes ekonomike. Ndërkohë, Goro, sikur mos të mjaftonte, përpos këtyre parashikimeve dhe studimeve lidhur me ekonominë greke dhe masave shumë të forta shtrënguese, tashmë që të duhej pak më shumë ajër në sistem që të kishte edhe më shumë argëtime, vinë treguesit e korrupsionit, cilët tregojnë që gryhet fort sistemi dhe nga brenda për shkak të tij. Cilat janë të dhënat më të fundit të Transparency International për Greqinë? Në fakt, Sonil, një titull për këtë do të mund të ishte që kriza ka goditur edhe korrupsionin, nisur nga fakti se sipas anketimeve që ka bërë Transparenca ndërkombëtare në Greqi, çmimi i korrupsionit për vitin 2011, në raport me vitin 2010 paraqitet rreth 100 milionë euro më pak, pra ishte 600 e ca milion, ndërsa në vitin 2011 ka qenë 524 milion. Sektorët më të korruptuar, sipas të dhënave që paraqiti sot seksioni drek i Transparency International, sigurisht është sektori publik, ku vendin e parë e mbajnë spitalet, janë përmendur shifra me të vërtet skandaloze, me të vërtet rrënqese, do të thoja, qytetarë janë detyruar që për një operacion në spitalet shtetërore të paguajnë deri në 30.000 euro. Më pas vijojnë zyrat e tatimeve, ato mbajnë vendin e dytë për korrupsion, ku përsëri me qëllim që të shmangen gjoba të mëdha, apo të shmanget pagimi i gjithë shumës së tatimeve, ka një tarifë e cila fillon nga 500 dhe shkon deri në 15.000 euro, ndërkohë që në vetën e tretë janë zyrat e urbanistikës, zyrat që japin lejet e ndërtimit, po këtu ka një ulje të tarifave, ndoshta edhe sepse ka rënë jashtëzakonisht shumë aktiviteti i ndërtimit, është rrudhur gati 70%. Këtu tarifat për një leje ndërtimi shkojnë deri në 8.000 euro. Ka një rrezet dritë ndërkaq sipas seksionit grek të transparencës, që për herë të parë një pjesë e mirë e qytetarëve, gati 25%, nuk kanë pranuar që të paguajnë shumat që u kanë kërkuar me qëllim që të zgjidhin problemet e tyre, ndërkohë që nga ana tjetër edhe kjo është një risi, qytetarët greke kanë quajtur si korrupsion edhe mosdhënien e faturave fiskale, kur ata blejnë diçka ose kur ulen në një restorant dhe hanë diçka dhe nuk u japin faturë. Gjithsesi mbetet korrupsioni një problem shumë i madh në Greqi, është një nga ngrenat të cilat ndoshta do duhen në vite të tëra të çrohet apo të kufizohet,
dhe kjo sepse korrupsioni në masë të madhe është lidhur vazhdimisht edhe me mënyrën e funksionimit të sistemit politik në Greqi, sistem politik që jemi mërzitur duke thënë dhe ne dhe gjithë tjerët në masë të madhe mban përgjegjësi për këtë situatë kritike që po kalon vendi. Absolutisht dhe jam bindur që edhe deklaratat politike që do të bëhen gjatë fushatës elektorale në Greqi do të adresojnë jo vetëm çështjen e korrupsionit, por edhe për të gjetur mënyra nga më fantazmagorike për të bindur një elektorat kaq të lodhur dhe kaq të ngopur me premtimet. Po përpiqem të imagjinoj se si mund të jenë gjatë fushatës elektorale. Sonil, ka pas një zhvillim këto 2 ditë për cilin mediat kanë dhënë alarmin dhe duhet thënë që ka reaguar me mjaft ashpërsi, nisur nga fakti se pas pak ditësh parlamenti do të shpërndahet një dyndall deputetësh sidomos nga 2 partitë e mëdha, po paraqesin amendamente dhe projektligje të ndryshme duke kërkuar që të kalojnë me procedurë emergjence pikërisht në shërbim të marrëdhënieve klienteliste. Të paktën këto janë akuzat që kanë dalë nga analistët dhe është detyruar edhe vetë kryeministri Papadimos të mbajë qendrim duke thënë që asnjë amendament, asnjë akt ligjor nuk do të dorëzohet në parlament në rast se nuk miratohet më përpara nga Këshilli i Ministrave. Pra kemi një përpjekje, një tentativë të Lukas Papadimos të kryeministrit, pra pikërisht për të frenuar këtë dyndall projekt ligjesh, e cila ka vetëm një emërus të përbashkët, pra marrëdhëniet klienteliste dhe përpjekjet për fituar sa më shumë vota nga elektorati në zgjedhjet që do të bëhen pas një muaji e gjysmë. Pyeti për $1 milion se çfarë do të kapitalizohet nga pikpamja politike dhe elektorale, apo jo zoti Civici? Goro, unë të falenderoj për këtë lidhje që realizuam, për informacionet që përcollen në kuadër dhe të një bisede e cila në fokus ka patur pikërisht zhvillimet ekonomike në Shqipëri dhe në Eurozonë. Punë të mbarë dhe do të dëgjohemi nesër, patjetër. Natë mirë. Ishim me Robert Goro në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Athina, zoti Civici, për të zgjeruar tashmë diskutimin. Edhe në një forum të rëndësishëm midis vendeve të Eurozonës dhe atyre aziatike, ka ardhur në vëmendje fakti se nuk mjafton vetëm zgjidhja e krizës së borxhit, por duhen edhe reforma strukturore. Duhet të ndryshojë baza e rritjes ekonomike. Në fakt, çfarë shqetësimi i ri po shfaqet në këtë kuadër? Natyrisht ky është shqetësimi kryesor në këtë periudhë kaq intensive, jo vetëm krize, edhe vetë teoria ekonomike nëse mund të shprehemi kështu, po sfidon vetveten dhe merr eksperjenca dhe konkluzione të reja. Ajo që deri tani dukej si aksion e pakundërshtueshme që stabiliteti makroekonomik është kusht sine qua non për një rritje ekonomike të qëndrueshme, me sa duket ka dhe ajo hapësirat e veta që duhet plotësuar ose duhet diskutuar. Megjithatë një gjë është e qartë, se ka disa ditë që kanë rifilluar në një farë mënyrë të bien këmbana alarmi për Eurozonën dhe për Bashkimin Evropian, që vërtet u disiplinua kriza e borxheve sovrane, vërtet u aprovua gjatë muajit mars pothuajse nga gjithë parlamentet i famshëm rregull i ardh buxhetor që e çon deri në Bruksel kontrollin e buxheteve, deficiteve buxhetore të çdo vendi, por kaq nuk mjafton sepse në fundit kriza e borxheve nuk ishte shkaku që u korrigjua, po ishte lajmtari i një, po quhem, problemi më të rënd strukturor që kishte ekonomia e Eurozonës. Dhe ky problem strukturor ka të bëjë të paktën me një mungesë rreth parë konvergjence midis vetë ekonomive të vendeve të Eurozonës dhe Bashkimit Evropian. Ka një ndarje si e ndarë me thik midis veriut dhe jugut, dhe sa më tepër kriza avancon, sa më tepër reformat e rigorozitetit buxhetor avancojnë, aq më tepër duket sikur vendet e jugut bëhen më problematike dhe varfrohen gjithnjë më shumë, duke filluar nga Portugalia, nga problematika e Spanjës, Italia, Greqia, dhe aq më stabil duke vendet e veriut, duke filluar me Gjermaninë, me Francën, sidomos vendet nordike, me Suedin, me Finlandën, me Norvegjin, me Hollandën ose vendet e tjera dhe më poshtë. Pra, Europa duhet zgjidhë në radhë parë me që tregojnë dhe analizat e fundit, probleme shumë të rëndësishme strukturore që lidhen me kompetitivitetin e ekonomisë europiane. Pra, mbi të gjitha me nivelin e eksporteve. Tashmë, ai term që ne e përdorim shumë shpesh, globalizimi, po krijon sfida të reja, qoftë për Azinë, qoftë për Europën. Deri tani, Europa ka arritur në këtë pikë me modelin e saj social, me modelin e saj të rritjes ekonomike dhe mbi të gjitha me një lloj dominimi financiar në raport me vendet e brikut ose me vendet e tjera me ekonomi emergjente apo vende në zhvillim. Ky sistem, me sa duket, kërkon një riekuilibrim të tij dhe nuk mund vazhdohet më me këtë formë. Pra, përveç zgjidhjes problemit të borxhit sovran, shumë e rëndësishme janë kryer reforma strukturore që kanë të bëjnë me tregun e punës, që kanë të bëjnë me inovacionet, që kanë të bëjnë me rritjen e konkurrueshmërisë së ekonomisë europiane në raport me
ekonominë e pjesër tjetër të botës, rritjen e peshës saj në shkëmbimet tregtare botërore dhe mbi të gjitha dominimin e disa tregjeve që ka filluar t'i humbi, ndërkohë që 10 ose 15 vjet përpara kishte tregjet e saj. Dhe pikërisht një lloj skepticizmi që ka lindur në Europë është pikërisht ky. Dakord, morëm gjithë to masa, por në faktikisht reformat e vërteta strukturore, ato që nuk bëhen për 3 muaj, për 6 muaj ose për 1 vit, po kërkojnë akoma dhe më shumë vendosmëri dhe forcë, po kërkojnë në një periudhë disa vjeçare për të dhënë efektin e tyre, tani po dalin si reformat e domosdoshme që duhet realizoj Europa. Dhe pikërisht ajo që vjen në diskutim është jashtë quajturi modeli social evropian. Pra, deri tani, nga pikpamja sociale, Europa ka qenë ndoshta kontinenti ose hapësira ku privilegjet dhe mundësitë e çdo qytetari në radhë parë shtresat e mesme, ato që mund quhet punonjësit, apo dhe shumë shtresa tjera, kanë pasur shumë shërbime të garantuara si pasojë e këtij modeli social. Rënja e ritmeve të rritjes ekonomike, rënja e kompetitivitetit të ekonomisë europiane tregon që Europa s'mund vazhdojë më të bëjë këtë lloj politikash. Dhe pikërisht për këtë arsye, po diskutohet gjithnjë më shumë për çlirimin dhe fleksibilitetin e tregut punës, dhënien e hapësirës më të madhe të sektorit privat, thellimin e privatizimeve. Pra, duket sikur do ketë nevojë për një rikthim në kohën e Thatcherit, dashur të quhet në famshmi Thatcherizëm, ku ekonomia u liberalizua për të kaluar një fazë të vështirë të viteve që u mbyll me vitet 60-70, për të hapur një fazë më të re liberale, më në funksion të tregut. Bile edhe masa dhe fundit Bankës Qendrore Europiane, e cila ka furnizuar me miliarda euro likuiditet bankat tregtare, bankat e investimeve ose bankat e sistemin financiar dhe bankar në Europë, mendohet që është një masë e përkohshme lehtësuese, por nuk është një masë strukturore. Është mekanizëm, por jo... është një mekanizëm lehtësues, por jo qëllim vetvete. Pikërisht, kjo ka hapur dhe një debat të madh se çfarë reformash e presin shumë të rëndësishme Bashkimin Evropian dhe në mënyrë të veçantë Eurozonën, që garantojnë qëndrueshmërinë e euros, qëndrueshmërinë e këtij sistemi. Thjesht lufta kundër borxhit sovran, thjesht rigoroziteti buxhetor është një masë e nevojshme, por jo e mjaftueshme për të kaluar në një etapë të re, ndoshta mas vitit 2012 ose vitit 2013, për gjithë ekonominë e Eurozonës dhe ekonominë e Bashkimit Evropian përgjithësi. Mos harrojmë që dhe presioni rrotull e Europës është shumë i madh. Vërtet ndodhi pranvera arabe, por pranvera arabe ishte një çlirim politik, një çlirim social, një çlirim moral i këtyre vendeve. Mos harrojmë që janë rreth 1 miliard banor të tjerë, duke filluar nga lindja e mesme dhe deri në Marok, të cilët kërkojnë të zhvillohen, sepse në rast kundërt presioni mbi Europën, qoftë presioni në tregjet ushqimore, në tregjet e punës apo si emigracion, do të jetë një presion, do të jetë mbyllës. Pra, problemi i Europës është brenda Europës, por edhe rreth Europës për të zhvilluar si zonë. Tashmë jemi të gjithë si thosh në të njëjtën varg dhe nuk kam më vetëm një parcele mbrojtur nga kufit nacional për të thënë nëse je mirë ose je keq. As proteksionizmi do të shërbente në këtë rast. Zoti Civici, unë ju falenderoj, ishte një kënaqësi të kisha në studio për këtë analizë të zgjeruar të zhvillimeve ekonomike në Shqipëri dhe në Eurozonë. Nderuar teleshikues, me ekspertin e njohur të ekonomisë dhe financave, zotin Ardian Civici, unë këtu ju them mirupafshim. Keni ndjekur informacionet më të rëndësishme të kësaj dite, do të keni mundësi të intervistat të ndihshin të ritransmetuara përgjatë orëve të mbrëmjes, ndërkohë që në orën 21 do të jeni me kolegen Viol Xhafaj, jo vetëm për përmbledhjen informative dhe lajme të tjera që kanë pasuruar ishtes departamentin tonë të informacionit, por edhe për titujt e shtypit për ditën e nesërme. Shikim të këndshëm dhe mirupafshim.